Gjatë fundit, unë nuk ju kum përgjigj. E kum bërë një gabim shumë të madh, edhe i kërkoj shumë falje gjithë familjes, se ai person nuk jeton, se shumë herë në një jetë nuk i përgjigj me thirrje. Nuk i përgjigj me thirrje se mendoja se kena kohë. Hajt se thirrje më vonë, hajt kështu. Atë moment ai kishte pas nevojë për mua. Ndoshta unë u kam dashur atë moment, më dhon kurajë.